Kryetari i Lidhjes Demokratike Izet Mexhiti në një intervistë për Telegraf Maqedoni ka paralajmëruar fillimin e procedurave për krijimin e një subjekti të ri politik të përbashkët nga koalicioni Vlen. Sipas tij, ky subjekt do të ketë një strukturë të konsoliduar me shtab, qendër informative, kandidat, program dhe lista këshilltarësh të përbashkëta. Është e vërtetë që jo me gjithë aktorët, po Vleni do bëhet. Edhe mendoj për javës tjetër fillon procedura e Vlenit si një subjekt. Një zyrë PR-i bashkë shtabit. Jo, një subjekt politik i cili do ketë një shtab përbashkët, i cili do ketë një qendër informative, i cili do ketë kandidatët e përbashkët, programin e përbashkët, listat e këshilltarëve të përbashkët. Tani për tani shkrirja e Vlen mund të bëhet nga partitë Besa, LD Alternativa, ndërsa Aleanca e Taravarit mbetet jashtë. Kreuja SH Arben Taravari përmes Facebookut ka shkruar se një nga thirrjet më çesharake është apeli për ndryshim nga dikush që vetë përdor metoda të një mentaliteti politik të vjetër. Ndryshimi fillon nga vegja, por për dikë kërkon më shumë kohë e për dikë më pak. Fatkeqësisht ka disa që nuk ndryshojnë dot asnjëherë. Aleanca ka një motiv që e mban gjithnjë në lëvizje dhe është kushtrimi i njerëzve. Lum kush e dëgjon sepse e ka të lehtë rrugën drejt fitores dhe fitoria më e madhe janë njerëzit dhe jona sapo ka filluar. Ndonse Taravari ende është pjesë e qeverisë, kryetari i BDI-s Ali Ahmeti për shkëputjen e ASH-s nga Vlen tha se ata e kanë kuptuar që Vlen janë vetëm argat të vëmëros. Por për këtë reagoi Arben Fetai nga Aleanca për shqiptarët duke ju drejtuar Ahmetit. Unë s'jam argatja e skujt, këtë epitet mbaje për vete, ka shkruar Fetai. Ndryshe për shkrirjen e Vlenit ende nuk është definuar pozita e kryetarit, por siç tha Mexhiti, kjo nuk paraqet problem, pasi qëllimi kryesor sipas tij është unifikimi dhe organizimi më i mirë para zgjedhjeve lokale.